Leonida, përshëndetje. Përshëndetje, Gostana. Çfarë ka ndodhur? Dy makina të cilët kanë ikur nga vendi i ngjarjes, një humbje jete. Cila ka qenë dinamika rrethanat? Është një ngjarje e rëndë regjistruar mbrëmjen e dieshme pikërisht në vendin ku ndodhem aktualisht, në zonën e Supit, konkretisht në lagjen Stalla, zonë e cila ka një rrugë relativisht të re, rrugë e cila lidh fesënariut me zonën e Supit, është një rrugë e cila rrugë drejt, po një rrugë e cila nuk lejohet që të kalosh, ka kufizim shpejtësie deri në 30 km në orë. Kufizim shpejtësisë nuk është respektuar nga asnjë prej automjetet e përfshira mbrëmjen e dieshme në aksidentin ku i mori jetën shtetasit Naim Mena, 43 vjeç, banor i kësaj zone. Ai ishte duke u hutuar me një motor, pasagjer në një motor, që drejtohej nga shtetasi me një qale gjerë, dhe në afërsitë e banesës së tij është goditur nga një automjet i cili kishte si drejtues shtetasin me një qale HH. Ndërsa më pas, teksa ka qëndruar në rrugë, një tjetër automjet i cili lëvizte po me shpejtësi në këtë segment rrugor, i ka kaluar përsipër duke marrë jetën e menjëhershme. Ndoshta ai nuk ka ndëruar jetën që në përkasin e parë, por hyrja përsipër e makinës tjetër i ka fatale duke i marrë jetën e menjëhershme. Dhe ndërkohë i ka vënë policia e Durrësit, më pasi është bërë gjetja e këtyre personave që janë larguar pra nga vendi ngjarja. Në fakt kjo është një rrugë e re, por një rrugë pa ndriçim, çka e bën më problematike situatën për sa i përket identifikimit, po. Identifikimi, por edhe automjetet për të përkasur me njëra tjetër pasi çika motori në pjesën e tij të prasme nuk është ka patur ndriçim ose sinjalizim me qëllim që ta shikonin drejtues të automjeteve të tjera. Prandaj dhe është bërë dhe përkasja e parë, ndërsa përkasja e dytë ka qenë ka qenë me jeshe, pasi ato mjetë i vite... Kujdes, Leonida. Je në një aksë rrugor që... Po, plasi për shpejtësim, ndërkohë që kamioni kalon me 60-70 km. Po, ndërkohë pas ti është 30 km në orë, dhe ishte një kamion, çfarë ishte, një betoniere, diçka, një makinë pra edhe tonazhit të rëndë? Betoniere. Një betoniere. Po, dhe përsa i përket aksidentit që dhe po flisim, të dy si drejtuesi i ciklomotorit, por edhe pasagjeri cili mbeti i vdekur shtetasi Naim Mena, ka qenë pas skafandra, çka nuk lejohet nga policia, nga rregullat e qarkullimit rrugor, por mbi të gjitha në një motor ciklet të tillë me rreth 50 kubik nuk lejohen që të hutojnë dy persona. Pra ka shumë nga të gjitha palët ka shkelje. Shkelje të dy automjetëve që vinin me shpejtësi nga Sukti në drejtim të kullës Sariut. Pa. Ndërkohë edhe vetë drejtuesi i motor cikletës dhe pasagjerit që kanë mbetur viktimë, gjithashtu nuk kanë respektuar rregullat e qarkullimit rrugor, ka qenë pas kafan. Pa, tu është bërë një... Vetëm për kaq kohë, për kaq minuta sa jemi ne bashk në lidhje të drejtë për drejtë, të gjitha makinat që kalojnë pas shpinës tënde nuk e respektojnë tabelën që të paktën nga sa duket me sy, kalojnë shumë shpejt. Miqdatë Leonida, unë të falenderoj për detaje, do të ndjekim sërish këtë çështje dhe të gjitha zhvillimet që do të vinë nga qyteti i Durrësit, por edhe rrethinat. Uroj punë të mbarë në vijim.